tu futu unë e lele njofta këtë vajzën, e pashkën që kam qenë gjithë, se së du nga përmeni një mësë. Ska që bëhë, bishku. Dhe pashkë unë për qelë, ke qëfare. E rësish, e të vazhdu këtë unë, nona. Luft të vla, se këtu ishte luft. Se këtë vajzën e përqeshin 3-4 quna, lele. E ke pasish, edhe kjo bote lene vetë. Ti afronte, ti matë pasish të loja, vla, dhe do shte me fitu shpinë. E, se erdi pa lene familjes. Të ishe bleli në... E ne do t'i e vla mas shumë e shumë luft është o plakos, unë nga shpria pëlqivin që një aftë parë. Kuse kjo nuk e shpete se kishte zorë një familje, sa në kupta shokon ta. Do t'i e vla në ditë 6-7-5 fillon t'u fjetë bashkë t'u e, kje pa sush në ditë 7-10 të tha e kam pëlqim për keni. Tu ne, tu bo ram dashni të dyje, kje kena qenë gati mu martu këtu një sa jomër, me përshpje. Dollëm nga këtu vlaj, ditë në finale s'kishin kokër lejko. Më dha mua i mërgimi që fitoj shpinja 100 euro. I dha dhe baba kësaj vajzës si shumë simbolike në tisa lekë që na majo, vlaj, ke pas qysh. Majo, si ke se... Që shumë femër e ka fort, vlaj, vujti shumë tu ajo. Po të kishte gjithë shpinë presion në shok. Edhe unë i kom pas dalë kundra, me thonë drejtën e jërë. Qa 100 euro i kam dhe unë tjetë i sekundë? Jo, 100 euro mi dha mërgimi, baba dha shumë tjetër, e dha sajt, a kuta. 100 euro, thamu, se zotë në shkabu. Jo, 100 euro mi dha, maja, kuta. A i s'kishtë në gjepë, vlaj, lek, si me thonë që i kishtë lonë këtu, para se me hymi dha, vlaj, më kuta, na, thamu. Ti lo, ba, unë të bashketu nga ka dalë në rëpë shpje. Me nërë familje, klevis, njëri sa më ka dash kërë njëtën ti me vlaj, s'më ka dash njëri. Pse e dhjeve me këtë mua bedin? E dhjeva vlaj të fërë njëtë sociale, të bogabimi. Nga mërzia shpirtje. Ke pasysh kur rinë gjithit e në mjëllë, si ishte tip që mdojdi shumë. Më këpëta shukun të asmbet, asme bo follow, asme bo gjona. Ke pasysh shumë, Allah dhe bo zotë, vlaj, shumë njëri e vlaj më mdojdi. Unë si tip kam nevoj për i theme me mbledh, me ta fëllë drejt. E ne shku mi ditë Tirone, e pezantova nonës time, edhe këtuja kam pezantu kur më ka arë nona ime, brate, kënja ne. Së di që atem, vlaj, më kamajtë, si me thonë, dhurat për ditë linde, surpriz, gjona, ku të shëllun ta. Ka dash për vetën, ëma? Po, vlaj, më ka dash me gjithë shpirë, a dhiva. Ja, kjo është gabim, ma. Pishmani me i modë, bo. Dhe ishe familjar, sot. Dhe isha familjar, në re, dhiva, me shpje. Shumë gjina, më vjen. Jo, ropë më rëgjë dhe të mishë, shosim më mishë. Me nërë familje, vlaj, unë më stroni, në pëshe, kom bëgabim më të madhë njëtë në të. Gjina, tu folë, tu bo, për disa të nere, vari, njështë, vaj. Po ta një shumë, po... Ka falë 5-6 herë. Apo zbedhë, jo. Ja, është shumë karakteri fort, alele. Si të masaj shpresa, telefonit. 4 herë, më tha, kene disa ma bedi, më kele ndu shumë, vaj. Më kele ndu shumë. Edhe po du me pa vetën time tani, ku kam një 8 muaj pa familjen time, ko mongër vetëm e dhomë, dhe haj vetëm e dhomë dhe me ne të pa ty. A kupta? Pa, pa, pa. Se du me pa jetën time, e kema. Si e mbledhur dje, pa. Kjo është që duhet vendosësh, baba. Kjo duhet vendosë. Ata këtë kam defekt ke vetja. Do të asakosh, vla. Këtë kam defekt ke vetja, vla. E, po, duhet dhe rekuperosh. Këtu, këtu, të ashtë, vaj, lesht. E dionë që, të ashtë që e menoj, lale, mund të kemë mërzit shumë, a kupta. Që ka jetë në vetë, të ashtë ajo, dhe unë kom t'i. Ani, i po ajo, bro. I në minin ke farë, më vaj, lesht. Po, para, va. Ado se... Ajde, pime i duon. Të dela një, gjatë rrugës, atë. Pas ka qenë gocë bobe, pas ka qenë gocë e mirë, allë. Unë një dua shumë s'pe kërkoj që... Shkurt fare, a zemra nuk e kom meri tu, me në thonë troq. E ku të tondi që kam që 12 që punoni në Bërdisko, në Bërdisko Verore. Hajde bëjmë e dërma bet, hajde folë me ti i qikë të shisës. Se ti njërë unë kom folë, vjetë dhe kom bëmë. Po të t'a gjesh, o vlaj, gjotë të thëmë. Për shpirë të gjyshit, për shpirë të gjyshit që kom të gjoj sekund. Nuk e them as për civilizm se jena Kosova si gjo. Po si vajzat Kosovës, lale, nuk... Janë papame, lale. Janë burnesha, shoku. Masë së janë gjitha, po me rëpë shpije, lale, po të ra një firme. Si që më ra mu kjo për shemot, që dita me e vlerësu. Që na Kosovë ishte? Po, gjilani, lale, po vla burnesh me shpirti. Burnesh me lale, ullë të bëtë debat me tre bura, si platë ding, kokë. S'ki shonëse, super autoritet në shpi, këtu. Kënktare, super zë. Tem njeri fantastik, lale, thjesht ishte shumë, ishte tipin ndryshëm nga unë, vaun tipi levishëm tik shumë, ajo tipin bëllur, tip që dështë familje, tip gjonash, a kupta, dhe kjo m'gjelip shumë pishmonë. Po për zotin, e kon dash shumë, laj, po s'kom dit me usjel. S'kom dit o vla me usjel me i femër, a kupta lelin tatë, kom qenë a uju, tip, si me ta thonë. Ere pa. Zë ma, disi vëm falë për shpejnë, kur mersh me kurva gjithë jetën tate, lale, nuk di me vlerësu i femër. A më kupta shukun ta, bje i femër e mirë, zdin me usilë me te. Mu kjo mi mëse...
Se jem sume lale, ke pasysh ke trunin mrapsh. S'di me a vlerësu besimin që t'jep, s'di me a vlerësu atë që t'bon. E ke parasysh vllajin tat. Jo, jo, që zgjënim. Depresim fare me çfarë zgjënimi, me tik truni dhe plaka ime dhe familja ime ka thon turp t'kesh. Pas drejt. Turp t'kesh, çka ke bë? A kupton? A ne kshu o lalo, a kupton vllajin? Lloj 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 lloj. Ti truni apo vari lesht? E kuptoni. Nu, mua qam ka rrën, ma ka rrën materialista. O zema i doli kunga familjës. Isha lasë tregojmë egoist për zotë, si qeri të kam. Kam duhet për ndetu. Materialista, s'ke qita. Nida me që pas vetëm e njerën dhe zetër. Frema materialista, s'ke qita. Igo dhe a filloj u pleks me i shashin. O zema, unë me këtë më falë se për të ndërpes. O dhe i byrek, s'ke na pas lek, më në qëlloshin, këtu kena jetu në fush Kosovë 4 muaj. I byrek ka pas rastin në dashin gjysë. S'kom pasur cigare, me nërë familje dilë të ndytë notë, si kërkot e rovet cigare për mu. Më vdek shiro. Jo këtu më më jashtë. Vaj leshtë. Në ti këtë rungë. Sakrificë. Më shkoj mire me këto për fanë, vaj leshtë. Gjima. Më të bo virali, i ka bo qësha virali. A, dhe ta gjithë një gosë e vëta, i dhe ujë. Pra ne mikë truni këmë qëmë të mesajët, sot. Ma e mos tjelë. Mos tjelë. Në është dhe shpërë, ndaj duhet të apë në i mua betën që të shfryëm jo. Ka nevoj robi jo, ma, kushtë dojë që ti jetë të shfryët, të dikusha. Unë jam tip që... Unë jam tip që si përdor këto vla. S'ko ndash me thonë atë vitët... Ta ti përdorin lë. Po s'let ma përdorin. Jo, jo, për lë. Po se mor ta përdorin, se di unë që ta përdorin. Me njeti, me njështë. Rionere me këtor. Kote për fari lështë. Qa mirë është ishtë? A, u jë, kote. Shtrijesh me dhëmë. Pa kote me bërë kote për famë. Për famë është në panorë. A, dhe bërgjë tjetër, më da. Po li ta bërë me për qatë dojë, po. Unë kom qef famë, o vla. Kje pa që mu boj famë shumë, mu më qenë këshu. Nuk ka shonësën me kryu në djenja, s'ka shonësën, vla. S'ka, i robë i erbë një tash një, po. Kotë. A, dhe një tim na i duana, po. A, ku e leatë ma betin të tërsi? Leatë, kur tjetë momenti, po. Kur? Se nuk janë shë momenti, po. Unë ty të pash me më lëpë. E da thash... Po më lëpë, po, po, qikëton. Qikëton, u dëshpërru më prej asaj djeshme. Ti anëzirat të vazitjes ti. Edhe turte, kina me unë grëdhe turte. Mina qit, një kulash turte, një kulash baklav. Një asje turte, një... A tjetër. Për bajram, na qesëm edhe një kulash turte, një kulash baklav. E gjese i... Kur vidë musafir. Tëja i muslimane, apo... Muslimane. Muslimane ja? Po, shkërane. Salam aleikum. Aleikum salam. Se ti që jeti? Po, dhe në muslimane jam. Këtë të pashkurani? A? Po, shkurani një bjenë, po dhe muslimane, libri jënë. Se betor është ashtu? Po, ja, veç tash. A, unë se kam strehiv me i përdojrë ato në fjallish. Stani në gjëma. Dale, shtu një më ndërë. Stani një. Po, u. Kujdes, o gjesi. Jo, disi ta ishtë tu të në surat, për direk. Êshtë arme, të dopë të jo. Një që është tualetë, në shuta bësh dërë dërë. Lola, do të digjet, Lola! Të i këtë luje që buzë, do të da. Luje që buzë? Për qa? Për kam për të më gjibus? Për kam? Për ka? Për TikTok. A, po. Edhe, o në dalë. Na dollëm, na kjo vlura bëhet me botën, ty na dyja me klevisin.
Jo, unë jam me babën, se jam me... Hajt, unë jam me Klevisin. Në të heq. Po dhej, se unë s'kom... Me jam morë me do të shumë, që që asë kry. Unë a ilu dhe ti du të heq, që shëtë komplekse. Po e di. Nëjse e kum hejk dhe. Pak. Pak, da pak.